Kryeministri Kosovës është kujdesur dje të lëshoj një mesaj në Twitter pas takimit me emisarin e BE-s Miroslav Lajçak. E pranojmë propozimin europian për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, shkroi Kurti duke vazhduar fjalin edhe e konsiderojmë bazë të mirë për diskutim të mëtejshëm, si dhe një platformë solide për të ecur përpara. Nuk dihet nëse diplomatët perëndimor të angazhuar për marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë do ta trajtojnë këtë si pranim të Kurtit dhe do ta cilësojnë si sjellje konstruktive të kryeministrit kosovar ndaj propozimit të tyre, edhe pse ai e theksoi fort pranimin e planit. Në fakt, perëndimi dhe emisarët e tij ende nuk janë shprehur as rreth 6 kushteve të Kurtit për asociacionin. Emisari Europian Miroslav Lajçak, pas takimit që pati me kryeministrin Kurti dhe zëvendësin e tij të hënën në Prishtinë, nuk tha nëse kryeministri e ka pranuar planin, ndërkohë që për sa i përket 6 kushteve, theksoi se Bashkimi Europian e ka një qëndrim, por nuk e bëri atë publike. As ambasadori amerikan në Prishtinë, Hovenier, nuk ka folur rreth lëvizjes që Kurti bëri javën që shkoi në Parlamentin e Kosovës, duke shpallur 6 kushte për pranimin e asociacionit dhe as për formulimin e pranojmë planin. Të hënën në fakt kishte aktivitet të shtuar diplomatik në Kosovë. Kurti veç Lajçak u takua dhe me diplomatët e akredituar në Prishtinë, të cilve ju tregoi për kushtet e referuar asociacionit.